Përshëndetje, sot përgatisim buk shpije dhe një recetë të i për e mirë. Filojmë me recetën. Së pari në inë, hedhim 600 ml uj. Uj i duhet të jetë mëjnë zetë se sa i vakët. Shtoj një lukë të kafes me sheqer dhe dy lukë kafeje me krypë. Lukë të krypës do t'i mbush një mirë me maje. Pas i kemi shtuar krypën sheqerin, shtojmë edhe 60 ml vaj. I përzim krejt mirë, e mandej shtoj mjelen gradualesh nga pak. Në fillem veç pak, mandej shtoj majën e bukës. Kësaj recete do i hedhim 2 pako me nga 7 gram, do me thaj në total 14 gram maja buke të thot. Pas i që uji është të nëzit, në gjithmon e hedhim mjelen majën e bukës të këmjele. Kështu më shpejt do të nabohet edhe dyfishimi i brumet. Vajzdoj me përzim, dhe risat na formohet një mas, ose një brum i plot. Për këtë recet do të përdorim për a përsesht 950 gram mjel. Vajzdoj me dhe mjelin e përzim kështu, dhe risat na formohet një brum por si që po e shikoni, brumin nuk e bojmë të fort, por e leni kështu që në gjithet pak përdore. E lihe në bëj me vaj, e mandej do të ala brumin që të fryhet ose të dyfishohet për a përsesht për 30 minuta nëse e mbani në ambient të ngratë, nëse jo, atëherë do të aleni edhe për më shumë kohë. Pasi brumin e kemi gati, atë brumi është fryj, vazhdojmë edhe brumin e ndojmë, Shtrojmë pak miel edhe e ndajmë në pjesë të vogla. Një kolaq do të alajmë për mesin e tepsijës, edhe pjesën tjetër të brumi do të ndojmë gjithashtu në kuleq, pra gjësej 12 kuleq, edhe një që e lam anësh 13 kuleqë. pasi e kemi ndarë krejt brumin, po vazhdojmë edhe po i formojmë kuleqët. Pas i kuleq i kemi formu, po vazhdojmë edhe po i qelim të gjithë një nga një. Duke i qel, do të i shtrojmë nga pak mjellë kështu pra më let, do të kemi hopjen e kulaqve. Vashdojmë pra i qilëm. Se cilën pet e lyejmë me gjojmë si që mund të shikoni këto, pastaj e vendosim pejtën tjetër. Gjithë sej do të vendosim në një vend 6 pejta, pra 6 kole që i hopim edhe i vendosim njërim për tjetërin, duke i lyër në mes me gjallëp. Mund të përdorni dhe margarin të shkërir, pra si të doni ju, pra njëri mbi tjetrën, duke i lyer me margarin ose gjolp. Për këtë recetë do ju nevojitë në gjësej 125 gram gjolp ose margarin. Pra thash gjësej 6 pejta, njëra mbi tjetrën. Tash do të vendosim dhe petën e fundit të gjashtën e mandej i vazhdojmë edhe të gjithë kuleqë kështu petat i ndojmë së pari në mes e pastaj në pjesë më të vogla. Gjësej pra do të ndojmë këtë pet në tëtë pjesë të barabarta. Vazhdojmë edhe ndojmë kështu. është një recetë të tëpër e lejtë, por që vërtet do të përgatisht një bukë shumë të shishme pak më ndryshe nga buka e zakonshme që e përgadisimi me kolet pra e thjeshtë, kjo pak, ka pak pun më shumë. Ta shtepsien e kemi luj me gjolp ose margarin edhe vazhdojmë pjesët i rendisim njëra afer tjetrës. Kështu, si që mund të shikoni. Brumin si shpoj që shikoni është shumë i mirë edhe kështu i rendisim të gjitha. Tëtë pjesë do t'i rendisim në gjysmën e tepsis, e pas taj do të vazhdojmë edhe me gjash kuleq të tjerë që i kemi lan anash, pra në të njëtën mënir do t'i përgadisim. Pra gjysma e tepsis me pjesën e parë, e gjysma tjetër me pjesën e dytë do mbushat. Mesin, e si që po e shikoni, e kemi lanë kështu pak hapsir, pasi që do të vendosim një kulaq. Gjithë mund të keni parasish, pra pejtat mos t'i hapni edhe shumë, sepse pas taj nuk do t'le një hapsir për t'a vendosur kulaqen. I vendosim kështu njëra pra ofër t'jitrës, Tash e marim edhe kulacin edhe e vendosim në mes. Nëse nuk do njëmi vendu në mes mund kulac, mundaleni edhe kështu edhe e përgatisni pra bukën pa kulac në mes, si të do një ju. Pra në mes vendosim kulacin edhe tash e mbulloj e lo pak për 15 minuta dheri në 20 minuta që brumit të dyfishohet sërish. Mandej, unë e marë pak gjallp që nga ka ngell, edhe tash po e likë shtu, bukën mbe. Nëse do një mundeni edhe me ly me vesë, pra si të do një ju, unë po e likë me këtë pjesën e gjallpit që nga ka mbetë. Pas të i vazhdojmë edhe bukën e pjekim në furë të nëzihur më parë në temperaturë 200 gradë. Kështu të ta pjeki për 20 minuta, Në 200 200°C ose deri sa të pjeket mirë ju do të kontroloni Mund të hedhni mbi dhe para të zeza nëse doni Nëse jo mundeni me lan veç që qashtu që është Edhe gjithmonë pra mos haroni furën me nëzej sepse kjo është shumë e rëndësishme Pasi është gati e shtim edhe e pjekim Pasi të pjeket buka me një herë të nëzejt kështu Do t'a lueni me vaj, mbë, ose me margarin. Si të do një ju vetë, pra ose me vaj, ose me margarin, edhe kjo do t'a zbut mbë, pra bukën. Mandej do t'a mbulojmë, e lajmë kështu të mbuluar për 10 minuta, edhe buka është gati. Mandej e kemi gati për me hangër, nëse do t'a provon këtë recetë, ju boftë mirë. Me recetat të reja, shihemi së shpejte. Mirë mbetë që dhe nëse kjo recet ju ka pëlqi, mos të haronit në shkruani në komend nëse ju vërtej du të apërgatisë Edhe qysh ju ka bo buka, në shkruani gjithashtu në komend. Mirë mbetë që.